Oso Kuka. Cubat e Vulo Radovicit po plaçkisin e po vrasin në Vranin. Sundimtari i Shkodrës, Avdi Pasha, prek në sedër shkodranin Oso Kuka, që është oficer i garnizonit turk. Zot shka thana i Avdi Pasha, as kam me Shqipnia në Vasha që se zdil ka brenda një djallë. Natë Vranin mu sot me mda, natë Vranin atë sezën tërthore, ku mben shkretsar mizore, ku mben djerë sa to graqore, ku mben vithnat pabakti, veç shpricu bash në maritësi që po vrasin djem të ri, që po marrin lopët me viqa, që po presi dhend me ogiqa, që po djekin kulla e stane, po thajnë kaq zemra nane. Po knjazi këtë setina ka lëshu cubat ka Vranina për me vrata, për me pre, për me djegun ngure dhe pse dushmani ashtu ndërsy tokë të mbretit për me mësy e për me rëmby. Ideal në votët mishla, pa qmjalan tamën me fsha, pa qmjalan motrën me qatë, mirën motër, pa vëlla, e në Vranin unë qeshtu e qitë, cubat knjazit për mja prit. Por mu djallë nuk më ka qëllu, e në Shqipni një djallë dragu, cilit mos e dhime tjeta për do vletet trojet e veta, fort kërkova e s'mundi gjeta. Shtu ankoj Pasha Turqeli, Oso Kuka, Paskani. Paskani e qenë ka idhnum, sylahdorën pas ka qume qitë në Pashën ka menu, por i urti, kur nuk ngutet, prej burni se jo prej tutet. Pra në jos janë dali dorën, as me nëzirë se cur mizore, veç pa i fort s'muj më duru. Avdi Pashta, ka dalë, mos e thuj dy herat fjallë se për dine priman të bajqit qaj e zezanan, të bajqit qaj pa i gjellë ty nana pse Shqipni ka t'jenë cizana, që për mbret e trojet e veta nuk u dhime t'gjaja sjeta. Oso Kuka i kërkon sundimtarit të Shkodrës 40 djemë shqiptar, portretin e të cilëve na e përshkruan autori. Ande i vinë 2 re mizore, 2 djenë moqa prej Zagore, ka qeldo dhe kërni gjila rritu në mosh si karafile. Bre Oso, Oso rfeja qkan me të nam 2 vasha përeja, qkan me të nam 2 bia nane, në të nom rize në të stane, kur kërcunat kanë meni se ke zjedh 2 dhandrat ri, me i përpjek me malësi. Veshe math e marmë shtërngu, ku se krush po dun me shku një masi për i bin pazarit, edhe kape në atë breg bune ku një lundër u reshtun, ku e qa valën në përliqe, ku e qa valën në ka Vranina, ku po bante namë cetina. Preja. Vulo Radovici ka vrar Avdi Hisen, poeti përcjell dhimbjen e së motrës së vetme të Avdis. Val, kush din mu me m'kadzu pse kjo qyshja zogi tru, si mos kur ashtu vajtu n'at Vranin, n'at zezën krahin, breg liqenit n'at kodrin. A mos qanë halët e veta, përse zi shkoj motje jeta, bira zbi parit e shkreta. Qyshja veten sa shtu i qa, bira zbi pse mira s'ka. Por po qana jo një motër që kam bet sot qyqen votër, sot që këput ja shkull mi shpis, qanë të motër në ati Avdis. Jo po ashtë vra, thon Avdi Hisa, mriz kur bante në ndylisa. Në ndylisa në malë Vraninës e vra vullja i biri shkinës. Një këvullja i trim dragu, në atë Vranin fort ashtë rëndu, nuk len kaljo me shtektu, nuk len qikjo më feju, ke po e vëretaj djem të ri, ke po i kthen nusën gjini, ke po i vesh nanat në zi dhe u quka zogë i shkinës, me 13 cuba qetinës, me mësym rizet e Vraninës. Edhe undeshka në mriz të Avdis, aja Avdia vrik piskati, ndalo vullo musak gjati, ndalo vullo me ca rrugje, pse si të shojodhit e kugje, për palam rizin me gjak, shrujun dhi për Karadak. Retrok se zëmbreshan, që kish pas motre nan, kin se miri zgjar me dhan, po prej Zotis kish qenë than, pse i shkrepin dorë preshan.
Orbovulja I tërbum që përkush ish gatun karafili u shtrëngu, dekun tokë e la pushu. Ja shveshi qamadan, janë zure dhe tagane jamur pushkën e gjatë si ndërbura sa zanat, ma ne dhiti dhe në përpara. Fort ponget sapi vraninës, fort për ndjek cubi cetinës, fort poqan I bia turkinës, fort poqan e pofshan, dekun vik ta shetë dhla.